هل للعلا للمرء من سبل كما نور الكتاب هداية الحيران اقرأ ورتل. Koha e çeljes së iftarit është një nga momentet më të bukura të muajit të Ramazanit. Ajo i bashkon besimtarët duke i bërë më human, më paqësor dhe të dashur me njëri tjetrin. E kjo merr një kuptim të veçantë kur dhjetra besimtarë mblidhen së bashku në një xhami të re, ku falin namazin dhe më pas shijojnë iftarin, duke shpresuar që sakrifica e tyre të planohet nga Krijuesi i gjithësisë. Xhamia Nur, në fshatin Çekrez, disa kilometra larg kryeqytetit, është një ndër projektet serioze të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam në shërbim të komunitetit. Perëndimi i diellit është edhe më mbreslënës nga kjo xhami që mban emrin Nur. Një ndërtesë tepër modeste e plot dritë, që i fton besimtarët e këtij fshati të jenë sa më pranë Zotit. Ndërtimi i kësaj xhamie erdhi pikërisht në momentin e duhur, gjatë muajit të Ramazanit, kur lutjet janë më të pranuara. Pas thirrjes e ezanit, besimtarët i bashkohen faljes së namazit, ku imami Ariet Hysa i fton të gjithë në besim, duke falendëruar donatorët dhe Institutin Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam për këtë investim me impakt të madh në shoqëri e veçanërisht mes besimtarëve musliman. Sipas tij, xhamia është një institucion që të ofron jo vetëm paqe shpirtërore, por shërben edhe për edukimin e brezave. Është në mundje të marrë zot, sepse xhamia është vend falje, jo vetëm vend falje, por është vend mësimi, jo vetëm vend mësimi, por është vend bashkim zemrash, jo vetëm bashkim zemrash, por është vend i cili rrit breza dhe edukon breza për një jetë sa më të lumtur në familjet tona edhe në paradisin tonë. Pikërisht, deshti i madh i Zotit që xhamia të hapet në ufal në muajin e pengat të Ramazanit, në muajin e mëshirës. Gjithçka në këtë xhami është e kuruar në çdo detaj nga dora e arkitektit të talentuar Ejub Kamberi. Pozicioni i saj është mjaft i favorshëm për banorët e këtij fshati, që tani e tutje do të mbledhen këtu çdo mbrëmje për të bashkuar në faljen e namazit, por edhe sa herë që ata do të kenë nevojë për të ndjerë më pranë ndihmën e Zotit. Por në drejtorin e Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam Alban Kodra, kjo xhami do të shërbejë për lehtësimin e kryerjes së riteve fetare, pasi dyert e saj do të jenë gjithnjë të hapura për besimtarët e devotshëm. Unë shpresoj që xhamati kësaj xhamie dita ditës të vijë gjithmonë në rritje. Kjo është vetëm dita e parë të muajit Ramazan dhe më pas do të vijnë madje ka filluar hapje kurseve për fëmijët e vegjël, të cilët janë brezi i të ardhmes dhe inshallah do Zoti i madh prej kësaj xhamie do të ketë do të rezatoj vetëm drita mirësia për njerëzit, për zonën, për fshatin. Është edhe xhamia e vjetër, por tulanjet janë disi hapura, kështu që do të shërbejë edhe kjo xhami inshallah për lehtësimin e kryerjes së ibadeteve me Allahun e Madhruar. Në xhamin Nur, të binte në sy prania e shumë grave dhe vajzave besimtare që ju bashkuan faljes së namazit dhe shtrimit të iftarit. Mbase kjo është një shenjë mirë për transmetimin e fesë islame dhe traditave më të mira të kësaj feje, duke patur parasysh që gruaja është edukuese e familjes dhe shoqërisë. Pas shumë urimeve dhe përshëndetjeve, besimtarët largohen mjaft të kënaqur nga xhamia për të rikthyer sërish në këtë vatër besimi dhe dijeje. يسبي العقول بحكمة وبيان